Ky është Goni. Ky është djali i Gonit. Mundohet të ngjaj dhe ndjek çdo lëvizje që ai bën. Kur vjen puna për zgjedhje nuk ndryshon shumë, por disa dallime janë thelbësore. Rëndësi ka që të dy e kuptojnë dhe bëjnë zgjedhjen e duhur. Tropical, nëse do ishte me freskët, do ishte ende në pemë.